Po këto lojtë cilat po t'janë mas orës 12, pra ka mesnata, mëngjesin në fakt, po shumë problemi për cilë, mirë po kemi orare të tilla, po kemi më të lehtë. Shumë e madhe ata mosha loçkan. Po kënaqësi e madhe me shiku futboll, sidomos në kampionate të cilat janë me rëndësi të veçantë, siç është kampioni botëror i futbollit. Më vjen keq që pra me qenë se në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është pra një kohë tjetër edhe normalisht po na humb një pjesë e madhe e lojrave, po me sa po kemi mundësi edhe po shikojmë. Cila është kombëtara jote favorite, këtë cilën e përkrati? Po, unë për herë kam dash Francën, e kam përcjell Francën, më ka pëlqy. Menoj që ka një lojë cila është shumë e matematizuar kështu. Me një lloj inteligjencë, ta themi, të madhe, edhe normalisht për shkak të emrave që ka në ekip. E kam pëlqy, mirë po edhe Anglia është njëna ndër ekipet. Unë do të thoja qysh në fillim në këtë emision Anglia, po me qenë se Ermoli e zgjodhi Anglinë, po shkova në preferencën time të dytë. Okej. Po si përfundim, do me thonë je fans i Anglisë dhe ke dëshirë? Sigurisht. Anglia me qenë, se i ka shkuar pare shiku këtë vit në finale mes Francës dhe Anglisë. A do të ndodhë, mbetet për të parë. Zonja Cana, për çka këtë mungesës tënde në mbrëmjen e kaluar, Më falë,